kapën Bikalinë dhe një nye infrastrukturore. Ministria e Kulturës shpalli vetëm 8 projekte fituese të edicionit të parë të konkursit ndërkombëtar Artë në hapësirat publike nga 18 që duhet të ishin përzgjedhur. Sipas Ministres së Kulturës, ky limitim ka ardhur për shkak të buxhetit të përcaktuar më herët, që ishte 200 milion lek. Mes 139 propozimeve u zgjodhën vepra që u përkasin jo vetëm krijuesve nga Shqipëria, por edhe nga Italia, Polonia, Kina e të tjerë, që do të implementohen në hapësirat publike me qëllim rijetësimin e këtyre zonave përmes artit. Fakti sepse kemi këtë numër fitues është sepse jemi ndalur në buxhetin disponueshëm. Domethënë buxhetin e kemi përqafuar të gjithin, patjetër që ka pasur edhe kërkesa me buxhete shumë të larta, kanë ardhur vepra shumë të mira, por siç ta shumë ambicioze, do kishim realizuar 3 ose 4 të tila. Gjatë prezantimit të projekteve pati edhe artist, të cilët u shprehen se ka munguar transparenca në konkurs. Skulptori Vladimir Lakaj ka akuzuar gjithashtu se njëri prej projekteve fituese është plagjatur. Kam bërë një ankesë, një ankimim për të ditur që në fillim transparencën. Transparencën e morën vesh mbas një muaji. Këtu kemi një ndërpunës fituese, është një plagjatur. Puna fituese, që është një plagjatur, e një autori amerikan lindur 1939, është kjo këtu. Ja dhe autori ka dalë foto me punën. Ndërsa Ministrja Margariti sqaroi se kjo periudhë kohore është e hapur për ankimime ndaj çdo vepre. Kemi një afat kohor për ankimimet, edhe jemi pikërisht në atë periudhë dhe jemi patjetër shumë të hapur për të pranuar të gjitha ankimimet ka institucionet të ndryshme që merren me të gjithë përkufizimin, po themi nëse është një plagjatur apo jo. Konkursi Art në hapësirat publike u çel në korrik. Ai u prezantua nga Kryeministri Rama si një nevojë e përmirësimit të imazhit të hapësirave publike, duke ju përshtatur vendodhjes.